Jemi zhvendosur tani në hapësirën e intervistës, kam kënaqësinë të kem studio zotin Jamar Bur Malltezi, kreu departamentit mjedisit, turizmit dhe pyjeve në Partinë Demokratike. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit për ftesën. Zoti Malltezi, jemi në fund pothuajse të sezonit turistik. Do doja të pyesja si mendoni se ka qenë ky sezon turistik për Shqipërinë? Për fat keq patëm një bjerrje të standardeve me të cilët do duhet të ishim këtë sezon turistik. Por fatë keq, asnjë nga premtimet e turizmit që janë bërë tash 3 vite nuk është mbajtur. Biznesi turistik vuan, janë premtuar her pas here ulja e taksave, asnjë prej tyre nuk ka ndodhur. Por fatë keq, për herë të parë ne patëm vdekje apo vrasje më mirë të themi të turistit në zonë turistike, ndërkohë që neve mezi presim, për fatë keq ndodhi nga përgjegjshmëria e qeverisjes që pastaj tentonin të hidhnin fajin pushtetit vendor apo anasjelltas. Qytë në muajnë maj, Komisioni Europian, ose më mirë të më Agencia Europiane Mjedisit da alarmin, që në plajët shqiptare nuk mund të lahene, sepse ka 3 vite nuk është bërë absolutisht asë një investim për impjante të trajtimit ureve të zeza. Cile ishte përgjigja? Zero. Zero investime në rrugë, në zona turistike, zero investime në ujësielca, zero investime të huaja, zero investime të reja në zona turistike. Pra, si mund tjetë turizmi kur ka zero investime, kur ka zero kujdes? Për fat ke i gjithashtu patëm gjarën e rënd të vjedhjes aeroportit, aeroportin ndërkomtar, vjedhje miliona euro. Qfar sigurie i jep kjo turistit? Kjo nuk ne jep sigurie as neve që jetojmë këtu, jo më turistve të huaj. Në mënyrë të ngjashme, të gjitha këto po pasqyrohen edhe në sezonin turistik. Për fat ke i në kulmin e sezonin turistik, oshe e a hoqi dritat. Gjithë zona bregdetare mbeti pa drita, këtu keni humor që bën rrjetet sociale, por kemi edhe situatë të restoranteve në cilët janë detyruar të gatuen me qiri, të përpiqen të ngrojnë diçka, kjo që janë shumë qesharake. Në mënyrë të ngjashme, ndërkohë që qeverisja më parëshme për dësë ka ndërtuar lëndfile, janë shpenzuar miliona euro nga taksat e tua dhe të mijat, për janë ndërtuar ato lëndfile, pse mos përdore? Për fatë keqë, urdosi e kemi situatën në Himar, urdosi e kemi në Durës, urdosi e kemi dhe në Kurbin. Në Kurbin, nga papërgjegjshmëria e kryetarit bashkisë me 4 apo 5 emra, shkun deri aty sa i vjen flakën mbeturinave brenda parkut qytetit. Dhe shkoi zjarfiksja e gjithë më rap. Të gjitha ato nuk flasin mirë për turizmin. Klima nuk është as pak pozitive. Në mënyrë të ngjashme, kushdo që mund të ketë rënë rasti të shkojë në Durrës për një varrim apo një gjë, të tregon se si ndonse në Durrës qeverisja PD-s ndërtoi dhe inauguroi impiantin e trajtimit të ujrave të zeza të Durrësit, kur dhe ujrat e zeza të Durrësit qarkullojnë lirshëm te zona e Varrezave dhe aty nuk mund të kalosh, sidomos tani në ditë vere, gushti, duhet mbash hundët me dorë sepse është e pamundur nga era që kundërbon gjithkund. Në mënyrë të ngjashme, në Vlorë, që pritet ishte një nga investimet më kryesore të kësaj qeverisje, për fat keq u kthye gjitha në Lucë Omare. Pra duke hedhur në mënyrë të papërgjeshme dhe në zonën turistike që ka rërë, duke ngushtuar atë rrugë, për fat keq u bë një stres për gjithë qytetarët e Vlorës dhe për gjithë turistët e huaj. Akoma nuk është zgjidhur asnjë çështje, as rrugë, zero investime në rrugë, zero investime të huaja. Por as ujësielca. Është papërgjeshme, është paturpshme të mendosh që po bëj fasad, po shpenzoj miliona për fasad, gjoja për stadiume e gjitha me radhë, ndërkohë që nuk ke ujë të pishëm, që janë elemente elementare. Pra, çështje elementare të dritave, të ujit, sigurisë, rendit publik, të gjitha ato janë shumë për dëshiruar. E qartë, pra ju mendoni se problematikat kryesore të sezonit janë pikërisht çështja e ujit, dritave, çështje bazike dhe mungesa totale e investimeve. Nuk kemi asnjë gjë të re. Të lutem, më thuaj një gjë të re në turizëm. Një investim. E qartë, nuk më takon mua për ditës vërtetës, megjithëse. Një rrugë të re. Por fat keq dhe rruga e Vermoshit ka ngelur aty ku e ka lënë qeverisja e PD-s para 3 vitesh, deri në Tamar. Pjesa tjetër është zotin e ruajt. Nuk ka një rrugë në një zonë turistike që të jetë përfunduar. Po shtur mas 3 vitesh. 0 kilometra nga rruga e Arbrit. Ishte premtim elektoral. Po pse nuk do bën njerëzit turizëm në zonat e Dibrës? Në kohë, kryeministri nga ana tjetër vjen postoi në rrjetet sociale foto të ndryshimeve të shumta që po i bën, paktën nga pikpamja jo vetëm imazhit, por dhe infrastrukturës qendrave disa qyteteve kryesore. Më fal, unë të them një rrugë. Zero. Të them një investim të huaj në fushën e turizmit. Zero. Të them një ujësjellës. Zero. Çfarë zgjidhje ka dhënë? Sepse këto ka premtuar, nuk ka premtuar që do rregulloj 5-6 qytetesh.
Dhe për më tepër, sheshet e qytetit i ka betonizuar. Më fal, po më vjen keq që betonizimi nuk është e njëjta gjë me rregullimin. Mund të ishte me shumë më pak para, duke i rregulluar, po duke qenë me materiale miqësore ndaj mjedisit, mund të ishin bërë shumë herë më tepër punë. Sepse këto që shpenzohen janë taksat e tua dhe të mia. Por në rast se ai merr 700 milion lekë dhe e burrit drejtoreshës që ka rion velia në bashki, kjo është ndarje parash. Nuk është zgjidhja e çështjes. Çfarë për një park të liçeni në cilin preu 25? Po pse mos i shpërndante në 70 kënde lojrash? Në mënyrë të ngjashme, të gjitha ato që më tregon sheshe të betonizuara të qyteteve, mund të kishte përkthyer shumë herë më mirë në rrugë, ujësjellsa, drita për qytetarët. Sepse këto ishin ato që premtoi. Premtoi rrugë, premtoi shëndetësi falas, premtoi jetesë më të mirë, premtoi ulje taksave dhe rritje të mirëqenies, për fat keq asnjëherë s'ka ndodhur. Do të thotë ndoshta pak tek disa incidente që kanë ndodhur gjatë këtij sezoni, a mendoni se janë marrë masat e dura për të siguruar edhe sigurinë e pushuesve që vijnë, jo vetëm shqiptar por edhe huaj? Ngjarja që ndodhi në Himari ishte shumë e rëndë. Një turist i huaj, i cili përkundër paralajmërimeve të Komisionit Evropian që për zonat bregdetare të Shqipërisë janë super të ndotura, i paralajmëroi mos shkoni. Ai erdhi vizitoi. Për fat keq gjeti vdekjen, dhe cila ishte përgjegjësia. Do të thënë, policia e vuri fajin bashkisë, bashkia e hodhi prap topin policisë. Tu ngeli pa faj dhe faji vetëm ngeli turistit me sa duket. Shumë, shumë e rëndë, kemi një agjensi bregdeti. Agjensia bregdetit paguhet me miliona euro. Çfar ka bërë kjo agjensi? Më thuaj. Përveç se, vuri vitën e parë, disa kolona hekuri, që i quajti vendroje, po s'ka roje. Pra fasad, veç fasad. Dhe ato tani, mas 3 vite janë korroduar, pra gjithçka është korroduar dhe ajo përbën ndotje, nuk përbën siguri të shtuar, përbën ndotje. Po pse marrin këto miliona euro nga taksat tona? Pse paguhen? Ku nuk bën asgjë? Edhe në kohë të komunizmit kishte dy fuqia që tregonte deri ku duhet shkosh e deri ku duhet lëvizesh. Ktu për fat keq nuk ke absolutisht asnjë mas, vetëm ke hedhje fajit në njërit e tjetrit. Ja, po sipas jush çfarë do të ndodhi ndryshe? Ju është në fakt kjo që thoni ju është e konstatuar edhe nga pushues shumë që nuk ka nga këto postet e sigurisë paktën ku duhet rri një vëzhgues që të shohë edhe se si qëndron situata atyre që notojnë, mund të ketë në incident, ai duhet ndërhy, nuk ka të tilla masa, shumë zona po cili duhet ndërhy? E para punës duhet bijem dakord, a na duhet kjo agjenci apo s'na duhet kjo agjenci? Pra, në rast se kjo nuk e bën punën, atëherë pse e paguajmë? Pse shpenzojmë para të tepërta? Në rast se na duhet, hajde dakord, na duhet, cilat do jenë detyrat e saj dhe çfarë ka bërë? Asnjë. Tjetra, në rast se ne kemi para për të paguar roje, hajde të paguajmë, sepse është element pozitiv. Në rast se s'kemi para, po hiqim mos vë fasadën. Sepse për fat keq par vjet kur u vun, vjet më duket kur u vun, numri i të vdekurve, të mbyturve në plazh ishte më i lartë historikisht që kishte ndodhur. Pse? Sepse unë menduan vetëm për fasadën, pra vetëm për pamjen e jashme që ekziston një kull. Dhe prindrit kujtuan që pas kam siguri dhe e lanë bazore kujdesin ndaj fëmijëve dhe pati mbi 20 të mbytur atë vit që i vuan për herë të parë. Pra më mirë mos tjetë, dhe ti i thua, unë si shtet nuk kam para, nuk e paguaj, po dhe që mund t'i vesh, sepse ti normalisht po e jep, ti si shtet i ke marrë të drejtën të gjithë komunave, po i menaxhon vetë. Pra po merr para nga bizneset e gjitha me radhë. Po s'ke ti nga këto para të mbash 10 veta roje plazhi me pagesë? Cili është roli yt si shtet? Po jepje edhe shtet edhe kryeministrin jepje me koncesionat era dhe bira hat. Në qartë. Ju përmendët në fakt mungesën e investimeve në shumë aspekte të rëndësishme, jo vetëm të turizmit, por në tërësi. A mendoni se do të ishin bërë më shumë investime? Normalisht e para fillon te klima e biznesit, por e para te klima e sigurisë. A kemi siguri ne apo nuk kemi siguri? Momentin që të vjedhet aeroporti ditën për diell e njërën tjetrën dhe pastaj luan policia kongulleshkash, është vaj me det. Domethënë nuk para të vinë të huaj kur s'ke siguri të tillë. Së dyti duhet të kesh klimën ndaj biznesit. Momentin që ti shumë fishon taksat, atëherë klima e biznesit nuk është aty. Biznesit hikën. Dhe ne kemi raste të shumta që kanë hikur biznese të shumta. Pra ne nga vendi më i preferuar i Ballkanit që vinin biznese deri 1 miliard euro investime të huaja në vit, ne tani po na ikin që të gjitha, dhe është fatkeqësi.
Mendoni se kjo është pasoj e rritjes së taksave datime? Rritja e taksave pas sigurisë ligjore, pra në rast se ti I jep një kontratë huaj dhe pastaj ja bën nul, pra I thua nuk dua, hajde të vish të termat e mia të gjitha me radhë, kjo është kushtet e pasigurisë juridike. I hikin me njëherë. Tjetra mungesa e planeve dhe vizionit, çfarë do bëhet? Nuk kemi fare. Ndërkohë shumë prej këtyre do duhet ishin favorizuar, por për fat keq qeveria të vetmet biznese që ka favorizuar janë këto bizneset për shtëpi të dyta, që po ndërtojnë shtëpi të dyta. Po asnjë investim për hoteleri, zero. Do doja në fakt ju pyesja për hotelerinë, si e keni parë situatën në këtë vit? Ka patur ankesa nga hoteleria në fakt, edhe kundrejt politikave ekonomike të qeverisë që po ndjek kundrejt tyre. Së pari, qeveria premtoi uljen e taksave për turizmin. Po kjo s'ka ndodhur. Tre vite me radhë që I mashtrojnë. Një. Së dyti, qeveria I premtoi që do t'i kishin energji elektrike, ujë dhe gjithë me radhë, dhe këto nuk I kanë, dhe po vuajnë në mënyrë të tmerrshme, deri gjithë korriku ishte pa drita gjithë zona bregdetare e vendit, që ishte shumë e rëndë. Së treti, ka një mungesë vizioni se çfarë do bëhet, ku është konkurenca, ku duhet jetë synimi, cili duhet jetë vizioni e me radhë. Së katërti, nuk është menduar absolutisht as edhe një model turistik I veçantë për zonat të ndryshme. Pra, çfarë do ofrojmë në zonën bregdetare për x shtresë turisti? Për fat keq, ne kemi vetëm bed and breakfast dhe në nivele jo fort mira. As me shërbime, as me kushte, në asgjë. Pra, shumë bazik. I vetmi, le temi nga të pak të hotelet mira, janë hoteli Rapos në Himar që ndërtuar para 7-8 vite. Po të mos kemi, mos nëzisi qeveria as një biznes që të bëjë një hotel e ri të mirë dhe të sjellim turistë të huaj që mund të duan kushte më të mira, as një s'kemi. Qeveria ka shpallur kohët e fundit, vetëm një biznes shpish të dyta e ka shpallur si investim strategjik në turizm, e cila nuk është turizm, është shpi të dyta, normal mund t'ja japi, sepse është më mirë që dhe plajji të menagjohet më mirë, për nuk është kjo. Ka një munges totale e vizioni për turizmin. Të kemi parasysh që qeveria për mëtej për turizmin vit në dy vitet e pare lidhi me planifikim në teritorit, tani e ka lidhë me ekonomin, për të mësën, dhe më thënë, për fat keq të dhëna shumë të shumtuara nga partnera tanë austriak, që na njoftuan që kur ish ministri I ekonomisë dhe turizmit kishë kur atje, kishë marrë dy çupline, 23 vjeqare, I kishë paraqitë si këshiltaret e veta, sa që ishin talur të gjithë. Të dhe nuk është kjo, në rrasë se nuk do të bësh, nuk arrinë një. Një problem tjetër që mund të jetë evidentuar gjëti sezoni ka qene dhe qmime të larta për cilat në faktin ankuar, pushusit, me ndoni se do të ishe ndërhyrë për stabilizuar disi këto qmime? Kjo është ekonomi tregu, nuk mund të ndërhyrë shteti me dhunë, le temi. Ajo qëfar mungon, pikërisht është se mungojnë standartet. Duke munguar standartet, diku që ka investuar në generator, do të nxjerrë paratë e generatorit. I ka munguar generatori. Do më dhenë, shteti mund bëndë shumë gjë më mirë duke pasu politikën fiskale më të mirë, duke I ullur taksa, duke I më pikqyrë dhe duke ofruar një gamë më të madhe, ofertë më të madhe. Po të kesh ofertë më të madhe, turisti do të di. Do më dhenë, tjemi të vetëdishëm, ka disa zona që janë çmimet shumë jot justifikushmet në Shqipëri. Stratosferike ma di, si pas pushuzve? Absolutisht po. Po për fat keq kjo është e para mungesa e vizionit qeveris, e dyta mungesa oferte, se po të kesh ofertë me qindrat të tila, natyrisht nuk ka për shkuar të ej. Dhe për jetës vërtetës, ndalim pak edhe kushtet nuk janë ato nivele që do duin, faktisht. Unë si turist më bie më lirë, mund të më bie më lirë të shkoj, letemi, ja shtetit, se sa të shkoj një zonë të caktuar të vëndit. Dhe unë do e bëj, sepse të ke fundit, është një ekonomi tregu, janë kushtet e gjithë më rratë. Po qarë bënd qeveria në këtë mes? Qarë oferte bënd, cili është vizioni parandalues I qeveris? Se qeveria duhet ishte parandalues ndaj këtyre fenomene, mos miki turisti, si mos miki, ti ofroj gjithë kushtet e mundshme. Më thuaj një plajsh në të cilin të monitorohet zhurma. Zhurmat janë të të mershme. Po që turizmi do kesh ti, në rrasë e zhurma të ja qonë 100 decibel në 12 të natës. Dhe me këng nga më të shumëtura, zesë po bënë një muzik të bukur në ato zona që po I bënë. Atër, kush turist do të qëndrojë të jodë? Më thuaj një, dhe ke ligje. Pa atër, qeveri që nuk zbaton ligje dhe vetër, që qeveri është kjo? Qeveri që e ka mëndë vetëm për të vjetër, vetëm për drogën, për asë I gjëtë tjetër. Sepse në rrasë e ti ke ligjin që të detyron në masë orës 10 të darkës në I fuqit të caktuar decibelesh, për normalisht do duhet I monitorosh. Do duhet qytetarit të ketë një të drejta në kimimi.
Të duhet që të ketë një agjenci të mbrojtjes konsumatorit. Më thuaj kush nga qytetarët kanë ndier, le të themi, ndihmesën e shtetit kur e ka pasur nevojë. Qofë çmime stratosferike të pa logjikshme, me bazuar mbi shërbimin që ofroi, qofë sa i përket nivelit lartë të zhurmave, por kjo është një shtet që nuk menaxhon një plazh publik as edhe një. Atëherë ku do jej unë si qytetar, unë si turist që dua një le të themi turizëm familjar, të qëndrushëm, të qetë, një gjë të veçantë, ku do gjej ofertë? Domethënë, në fund fare, roli rregullues i qeverisë është shumë më i madh, por fat keq këtu s'ka asnjë vizion, asnjë. Do doja ta ndryshoj disi temën e bisedës në këtë moment për të zhvendosur nga turizmi pak në politikë. Janë zyrtarizuar sot duke regjistruar në KZZ dy kandidatët Muharrem Rama dhe Shefedin Shehu për Bashkinë e Dibër. Si e shihni garantin? Nuk e njoh kandidatin e majt, por zoti Shehu është absolutisht një person, personalitet në fushën e tij të financave, ka shërbyer me shumë integritet në shumë me shumë funksione. Kam patur rastin ta njoh në funksionin e tij si zëvendës ministër i financave. Është një kandidaturë që i bën nder, qoftë Dibrës, qoftë Partisë Demokratike, qoftë shqiptarëve, është shumë serioz dhe bëhet jashtë masë e qefi. Nga ana tjetër, kandidatin tjetër nuk është se e njoh, një gjë që nuk më la shihet mirë ishte mungesa e plotësimit formularit dekriminalizimit nga ai kandidat, gjë e cila nuk flet për gjë të mirë. Shpresoj që ta ketë plotësuar tani. Shpresoj që gara të jetë e pastër në kuptimin të mos ketë para droge të përfshira. Se e thoni këtë? Domethënë, për fat keq kjo qeverisje që s'ka plotësuar absolutisht asnjë premtim, tani nuk del dot të thotë taksat, nuk del dot të thotë spitalet, nuk del dot të thotë hapjen e vendeve të punës. Tani çfarë po thotë, po nxjerr një dy fasada e njërën tjetrën apo një dy bojra me shpresën që shqiptarët do gënjehen me bojra. Mirë po, vetë në Dibër, në rrasë unë do isha qytetar Dibran. Ti, zoti Rama, më ke premtuar mua me gojën tënde rrugën e Arbrit. Ku është rruga e Arbrit? Ti, zoti Rama, më ke premtuar që unë do jetoja më mirë, do kisha të ardhura më të mëdha. Ku e kam? Ti, zoti Rama, më the që do kisha çmime më të ulta për ushqimet. Ku i kam çmimet më të ulta? Ti më the që nafta është shumë e lartë. Atëherë, kur fuqia naftës ishte $110 në tregun botëror, në bursë. Po sot kur fuqia naftës është $50, pse në çmimi naftës është më i lartë në Evropë? Po të isha qytetar Dibran, do i bëja këto pyetje. E qartë. Atëherë, më thuaj një qytetar Dibran që thotë shumë mirë që më bëri që më gënjeu, gënjeu 1, 2, 3, 10, prapë le të gënjeje do vazhdoj. Pra nuk ka njerëz budallëj. Do thotë, a në rast se do i blej me para droge është tjetër punë, sepse për fat keq varfëria, zoti, kjo qeverisje për fat keq e ka dëmtuar sidomos shtresën e mesme, qytetarin, civilizimin, dhe kjo përbën një rrezik shumë të madh dhe afat gjatë. PD-ja ka kontribuar në mënyrë të jashtëzakonshme në Shqipëri me dy iniciativa shumë të mëdha, siç ishte e para dekriminalizimi, pra plotësimi i formularëve të gjitha me radhë, dhe së dyti edhe reforma në drejtësi. Për fat keq, pala tjetër ka lënë shumë për dëshiruar, qoftë me mbrojtjen që i bëri zotit Shukri, deri e qoi dekretin e presidentit deri në gjykat. Pra, për atë ishte më mirë që Shukriu, që ishte në burg, të vazhdonte të ishte kryetar i bashkisë së Dibrës dhe mos bëheshin zgjedhje. Kjo është, po të isha Dibran, them ora shikoj, në rast se PS-ja po e çon në gjykat, do të shtyjë zgjedhjet. Është qartë. Atëherë do që të vazhdoj të jetë Shukriu kryetar bashkie.